Përshëndetje, sot një skerim, pas më ndryshe se ditëve të kaluara, sot e ku marrë me veti edhe në qëtë numëratore. Edhe dojmë me për këto që janë cikleve tulta, shkolla fillove klasa parë, 2, 3, 4, më tregu se çka mund, sa është në të vërtet efort numëratore dhe çfarë operacioni mund me kry me to. Besoj që mësuesët e cikleve tulta ju ka shpjegu, po ka njëherë do informacione harroh edhe që mirë është mi përkujtu. Numëratoria, si shifët i ka 10 rena. Çka nëmë kupton një ren? Kjo do më thonë, sukur të numra decimal është, po thëmë, që se fillojmë pitë fundit, kjo është njëshet, do më thonë njëshet kje. Për njësheve vazhdojnë, reni dytë është 10 qet, pra, njëshet, 10 qet, 100 qet, njëshet. Tash, në qoftë se i këtë shtyme, këtë në gjallë, në të majtë, do më thonë, është rezultati për ty është 0, 0, 0, 0. Do më thonë, është 0, 0. Këtu, do më thonë, në qoftë se s'ki kur gjotë, i kitë 0, 0, 0, edhe ledzohet, do më thonë, për djathës, për qësaj djathës. Tash, po dojmë, që ka është e para nësi, do më thonë, nuk është njëjtë që kjo kokra, po thëjmë, e që ti rani të parë, njëshë që kjo, me që të kokrën e rani të tretë që shtu, nuk janë të njëjta. Pse? Se kjo është 100. Që kjo numër që të tash është 101. Po dojmë e bo 21. Ku janë dheqet këtu? 121. Do më thonë 121. Po dojmë e ashtu edhe 3000. Ko është e mishet? Janë nalë. 3121. Do më thonë, është pak me marrë vesh konceptin e tina, ta lecon shumë, ja lecon edhe si prende, po ashtu edhe thmive, do më thonë për me mujtë me marrë vesh njëherë në fillim këto çështën e mbledhjes dhe zbritët. Po fillojmë me mbledh, për shembull 5 plus 4. Tash, pasi po vendosëm që baza njëshet është këtu, atëherë ti nuk mund mirë, një 5 me qitë qëtu. Pse se këtu 5 ta që i qitë 50. Po, faktikisht ti fillon me 5. Pra, i bën 5 nënën e djathë. Kur të ledzohet, sa është kjo 5. Plus, që është të me ndim vidja tja, është me shtu. I ki do pare, i merë dhe do. I ki do nota, i merë dhe do tjera. 5 plus 4. Tash vazhdojmë 4. Që është 4? 1, 2, 3, 4. Pra, që këj numër është 9. Ku dhjith? Se këtu janë, nënën e majtë, të janë këtë 000, pra është vetëm ka që këj numër. Cilë numër është 9. Qësh djenë që është 9? I numëran 9. Tash, po vazhdojmë, e kom qitë për 900, këtu tash 900 për ashtojmë një 3. Kjo është, sukur ka përcimi, kur të më rishtë të 10, që 10 nishin e qesën të 10, a vazhdojmë. Tash, po vazhdojmë, po dojmë me shtu 900 edhe 3. E vazhdojmë, 9 i kemë, 10. Kur buhet 10, kjo 10 që veni nuk e ka ma këtu, se kjo këtu është veni nishër. Pra, do më thonë, 10 që është venin e ka nalt, këto që e nishët tash, i këthen venin nënën e majtë, tash njëhëm, tash e gji 2, 3, jashtum. Pra, 9 plus 3 është 12. 10 që, 2 që, 12. Po vazhdojmë tash 12 për jashtojmë 13. Që është? Tash, forca e këti, do më thonë e numëratorës. Tash ti jashton 12 një 10 që një 10 edhe jashton një 3 që një 3 e ki 25, se dhja për shifër mirë, 25. Tash, kur e ki 25, po do me shtu edhe një 11, një jashton, një 10 jashton, pra ki i një 36. Tash, 36 nuk kry. Po vazhdojmë, po thëjmë 112 për jashtojmë 34.
Ku është vendi 100 që këto është 100 112. Që 112. Çka për bëjmë 112? Pjashtojmë një 34. Ku janë nishet janë 4. 1, 2, 3, 4. Okay? Edhe 10 në 3. 1, 2, 3. E lexon 146. 146. Kjo, domethënë, është operacioni i mbledhjes, i kundërt është njëjtë, i kundërt është operacioni i zbritjes, po thojmë për shembull 9 minus 2. Tash operacioni i zbritjes është operacioni i kundërt me mbledhjes. Derisa për mbledhje i kemi shtypi anës të majtë në djathtë, tash për zbritje i kthen anën e majtë. Pra 9 i ki, që ku i ki 9, ja jek 2. Ja jek 2, kthehet në 7. Okej, vazhdojmë. E ki 18 minus 4. Qësh është 18? E ki një 8 edhe një nesh. 18 minus 4. Tash, po të mja je 4. 4 që qka jenë? Janë njëshe. 1, 2, 3, 4. Sa ka me? Një edhe një 10 që edhe një 4 14. Edhe kështu, tash ti ndjomi mund njëshe 10, po mund edhe numrat matë majnë desh një 100, desh një mishe, po edhe milionët, po 18 miliard, mund mi logarit në këtë njërë. Besoj që kam qeni kjartë për fillim, e në qose keni nej vrejtje ose nej kshil ose nej sugjerim, jeni të mirësë ardhërë, pesën muni lirisht me bleka një numrature edhe me majtë me veti me logarit me ta. Shumë të tjerë.